Pas 12 viteve në pushtetin në mbyllet të mandatit të tret, kremin e stiramo ka kërkuar të moshuarve që ta votojnë pasi në mandatin e katërt, do të mund të risi pensionet, dërsa shmang gjendjen e mirueshme ku ka gjytur këtë kategori, shefi ekzekutivit foli për një plan për rritje graduale të shtrirë në 4 vite. Antarësin bashkinë në Europian dhe rritje e pensioneve janë dy objektivat, dy objektivat themelor të mandatit 4. Jemi duke punuar edhe për një tjetër mas që do të kërkoj pak ko për ta, për ta kalibruar që të lidhim pensionistët me rritin ekonomike të drejt për drejt. Ne duham që në gjdo pjesë që rritet mbi parashikimin, ne duham të lidhim me pensionistët. Dhe themi këtë do të marim pensionistët. Dërsa justifikon të mos rritin e pensioneve në tre mandate në prak të etheve elektorale, sërish kryeministri ka joshur pensionistët me një bonus që pritet të shpërndahet. Artani, ne po pregatimi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që tjetë një bonus i përvitshëm dhe tjetë naturisht më i lartë se kjo që është, në dyshe për qatë diskutojmë. Kjo është hapi i parë dhe do tjetë i me një hershëm dhe do tjetë i përhershëm. Dërse për në, të në rritje pension është parat më në zyrat e kërëministris, Rama ka rëtuar për i këbugjetin e vitit 2025, ku jo rritje, por në fundin e pensioneve, ka parashikuar një ullje drastike, ku nga 21 milion euro që ishte fondi në vitin 2024 për vitin e ardhshëm, këj fond zbret në 16 milion euro, qka përkthehet edhe në norë më të ullët indeksimi.